Elbasani ka një lidhje të fuqishme dhe të hershme me arsimin. Si që dini, këtu në Elbasan, në një dhjetor të vitit 1909, është ngritur shkolla e parë shqipe, shkolla e parë e mesme në gjuhën shqipe, që ka formuar për vite e vite të tëra, dekada të tëra, mësues të jashtëzakonshëm, mësues që kanë dhënë një kontribut në edukimin e brezave. Unë dua ta falenderoj shumë Këshillin e Europës këtu në Shqipëri për kontributin që po jep dhe për sidomos për këtë aktivitet, por gjithashtu edhe Agjencisë Suedeze për Bashkëpunim dhe Zhvillim Ndërkombëtar që kanë mbështetur financiarisht pikërisht këtë projekt. Për sa i takon rolit të mësuesit, sidomos gjatë kësaj periudhe të gjithë jemi dëshmitar që mësuesit janë heronjtë tanë. Një punë të jashtëzakonshme që po bëjnë ata janë në vijën e parë të sakrificës. Dhe ne prindrit e pamë shumë mirë se sa e rëndësishme është puna e mësuesit. Sa vlerë ka puna e mësuesit. E po ashtu dhe nxënësit nga ana tjetër, akoma më shumë e vlerësuan kontributin e mësuesve. Është shumë e rëndësishme që të vazhdojmë të punojmë për ta lartësuar figurën e mësuesit. Në fakt, gjatë gjithë këtyre viteve kemi punuar intensivisht për këtë. Së pari, ne e kemi vendosur vitin 2017 e kemi caktuar vitin mësuesis dhe kemi vendosur që nxënësit apo maturantët më të mirë të jenë ata që shkojnë për mësuesi, duke vendosur si kriter notën mesatare, sepse gjithë duam që mësuesi të jenë më të mirë. Për punësimin e mësuesve, ne kemi vendosur pikërisht transparencën dhe meritokracinë nëpërmjet portalit Mësues për Shqipërinë dhe duke u përpjekur që ta forcojmë dhe ta perfeksionojmë këtë portal dhe këtë sistem nga vitin vit. E po ashtu edhe rritja e pagave të mësuesve. I kemi rritur 3 herë në këto vitet e fundit, por unë jam e sigurt që mësuesit meritojnë akoma më shumë dhe kjo do të jetë vëmendja jonë edhe në vitet e ardhshme. Një sfidë shumë e rëndësishme mbetet kualifikimi i mëtejshëm i mësuesve, aftësit profesionale të mësuesve, trajnimet e vazhdueshme të mësuesve. Dhe këtu, përveç se falenderoj shumë punën e jashtëzakonshme që bën Agjencia për Sigurimin e Cilësisë në Arsimin para universitar, por këtu unë dua të falenderoj dhe partnerët tanë, siç është dhe Këshilli i Europës, siç është UNICEF-i, siç është Save the Children dhe shumë organizata të tjerë që janë partnerët tanë zhvillimor dhe po na ndihmojnë edhe në këtë periudhë që flasim për trajnimet e mësuesve në lidhje me teknologjinë dhe në lidhje me të aftësitë të reja që kërkon realiteti, që kërkojnë sfidat e momentit.